Zoti Ministër, mendoni që ndonjëherë raportet me Moskën do të rikuperojnë tek ai niveli normal, nën mesatar, po jemi aftushëm? Mendoni që mund të ketë, apo jemi temi në fillimin e një procesi shumë gjatë që mund të zgjasin kohë? Nëse populli rus do të vendosë për një qarrisje tjetër, them se ky moment mund vi. Ukraina na bashkon përballë Rusisë, jo thjesht për shkak konfliktit, por mënyrën se si themi dy vendet e shikojmë në mënyrë të ndryshme, themi regjimin e shtetit. Pra, Ukraina e cila aspiron Bashkimin Evropian dhe NATO, demokracinë liberale dhe Rusia në atë rrugë që është, pra drejt putinizmit dhe duket pa kthim. Por, ne me Ukrajinën, për fatë keshë ndajemi të këtë qështë e Kosovës. Ukrajina është e kata vende cilët nuk e njojnë shtetin e Kosovës. Dhe në Prishtinë, gjatë temi këtyre një vite e gjusëm, konfliktin nuk shiko që janë shtuar zërat e paknajësisë. Qëfar më për Tirana më shumë që të ndikoj të këtë njojë e Kosovës nga Kievi, me që dhe Ukrajina sot është ai momenti që ka më shumë nevoj se çdo herë tjetër, qoftë për ne? Pa me ushtarake, diplomatike, është një ritëm i caktuar që gjithë njerëzit duhet të kuptojnë që gjërat nuk mund të ndodhin brenda NATO-s. Mos të harrojmë ku ka qenë Ukraina para 10 vjetëve, mos të harrojmë qëndrimet politike që kanë mbajtur në raport me Kosovën para 2014-s, dhe shikoni që retorika politike në Kiev ka një ndryshim të madh. Koha, por dhe puna, do të krijojë ambientin e përshtatshëm që gjërat të avancojnë sa më mirë.